fshati Botë lidhet me një ndër masakrat më të përbinçme të nazizmi gjerman. Brënda disa orësh, nga këtë fshati janë vrarë 84 veta, bura, gra, fëmi, dhe ka një vares për bashkët këtu në fshat, gjë që të gonë që vedem nga goditja që i dhanë forcët partizane ushtrisë Gjermani që sa përkë ishte në Shqipëri, u akmor ndaj njërzve të papashën. Ja ku e kini porovën për balë. Në shenjë pendese, Gjermania dhurojë të sa ambulanta. Drejtori thotë që në shenjë pendese ndaj krimeve të nazizmit, Tu. Kanë dhuruar shteti Gjerman disa auto ambulanca për të fshat, ne ka dhe ndima të tjera në shenjë gjithmonë pendese. Ja. Në mësit t'i ku këtu janë të vareza. Që ishte vareza. Edhe ini. Ja, këtu janë. I ke kodre vogën. Është shembulli dytë Borova, që të njëtën masakrë kanë bërë nazistët Gjermanë. Gjermanë në Shqipërinë, dhe kalonë në përmjet Ruzë, dhe kalonë në përmjet Tejë. Dhe në qëndërës, nga që për të marrë haku, këtë e mbrapë shprapë, erdhën këtë. Ta grupa vëgëdite e pranë në shkuku në nëzisë e Gjermar në partizanë dhe bodegën të mori, dhe rratë treshin në notarë të shatrë të kërë. E jetë dhe ti tani? Jepi, merë fotografi. Merë fotografi. Merë fotografi, apo morë. Një monument që shkon ka që mungu me shkëmbejnë dhe kësaj skrajine, për kujton një ndër ngjarjet më të rëndësishme të luftës nacionale shqiptare. Ku në korik të vitit 1923, sa po forcat Gjermane futën në Shqipëri, forcat partizane, sidomos Tomori, batalioni Tomori, dhe forca të tjera vullnetare të zonës, godasin pa mëshirë pushtusin e ri nazistët Gjermanë, duke u shkaktuar atyre humje të rënda. Si që thashtë edhe rrugës, ato për të marë hak, shpagën, për këtë shatarë të tjeshtë, pleqë, gra, duke të reguar fëtyrën e vërtet. Të thash që nërë më të mdoj që tira. Masa t'i gjash. Gjemi është të rrugë i rrush, në rrugë. Apo i që ka në gjash. Ajo s'ti ku. E kush? Shime që ku në shi e të rrugë. Dja gjumbri kukën. Lali, ka vrej në vaj. Shumë bërë. Po pëse se shkruaj në vaj? Ja, delar mikti. Pasaj në një masaj. Janë gjumë në janë.